çfarë thon yjet dhe si do të pozicionohen shenjat, a do të jetë një muaj i mirë apo i keq, mbetet për t'u vlerësuar. E kemi bërë më herët këtë me Merin ton të dashur, por duke qenë se ajo ka marrë një mision tjetër për të qenë brenda shtëpisë së Big Brother duke luftuar me fantazmat atje. Vendin e saj sot e zë Xhiliola Lamaj, e cila është po ashtu astrologe. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Përshëndetje, faleminderit shumë. Shumë energji bombarduese kjo e tanishmja nga një gafore peshore dhe dem, po, se më duket sikur jeni turr të gjithë për të marrë vesh çfarë do ndodhi me horoskopin mujor. S'kemi filluar akoma dhe unë ndjej këtë energji pa filluar akoma. Xhiliola, duhet të pyes, si hyn njeriu astrologjisë, si pasion, profesion, mision, nëse do? Sigurisht që nëse e bë me pasion, pasioni është luks, do thosha, dhe nëse kthehet në profesion, akoma dhe më mirë, se bën një punë që ti e do me zemër. Mm-hmm. Por un personalisht, nga që kam tendencën të njihem me natyrat njerëzore dhe më pëlqen shumë të zhbiriloj tek karakteret e njerëzve, tek rrethana, tek situatat që krijojnë, që zhvillojnë shoqëritë që bashkë rendojnë gjatë gjithë jetës, edhe çdo që lidhet me komunikimin, me sjelljet karakteriale, mua më kanë interesuar dhe më kanë intriguar gjatë gjithë kohës. Edhe pyetja ime kryesore gjithë kohës, kryefjalë ka qenë, ç'është një horoskopi ti? Edhe ka qenë, jo si e ke emrin, po ç'është shenja je? Po, jo si e ke emrin, po çfarë shenja je? Dhe kjo ka bërë që unë të di se çfarë personi kanë përballë, dhe flasim ku flasim për shenjën e horoskopit, gjithmonë do të kemi parasysh karakteristikat e përgjithshme të një shenjë horoskopi, jo detajet ose siç mund të jetë një gafore ose siç mund të jetë një peshore. Nuk kanë, po, kanë dasime së tyre dhe nuk mund të jenë eksaktësisht të njëjta, por në parim, po këtu eksakt duhet patjetër që të kemi informacion dhe të di se si të sillen, si ta valutoj situatën. Kjo të jemi më gjithsesi. Po Xhiliola, jemi në vitin e brisht. Pra ku shkurti ka 29 ditë, viti 366 dhe kjo ndodh një herë në 4 vite. Si do të ndikojë kjo për muajin sigurisht shkurtin, po edhe për të gjithë vitin? Cila do të jetë energjia? Faktikisht, duke qenë se ne u shkëputëm nga një retrograd e fuqishme që erdhi fund dhjetori, fillim janari, dhe u shkëputëm nga energjia e rëmë bombarduese, shkatruese, që më shumë prishi punë se sa ndreshi, dhe me shirimin e energjis, tani unë do ta quaja muajin shkurt, muaj të pasht, ëh, sepse qetësi më në fund. Është qetësi, jemi të pozicionuara të gjitha shenjat drejt përqafimit të epokës, periudhës dhe situatës që do t'i vijë gjithë secila periudha e vet. Që të thotë, në këtë moment, të gjitha shenjat aktualisht protagonizmin më të fuqishëm e ka Ujori, dhe shkëlqimi më të madh është Ujori aktualisht, muaji i tij, po. Po, shenja e tij, dhe për pak fare, në ndam do filloj shkurti, që hynë 18 shkurti është peshkull, dhe në këtë moment do kemi ndryqimin e shkëqimin e peshkull, po gjdo shenjë në periudhën e vetë ka shkëqimin, ka rëzëllimin, ka influencat, dhe gjithë planetet të ndikojnë dhe influencojnë dhe bëjnë që shënjat të ndijen ose protagoniste, por shëjmë dhe rase që kanë edhe legislacione, për shumë më dashuriose në raporte me marrëdhëniet e punës apo çfarë lloj gjëje tjetër. Por pozicionimi i shënjave aktualisht në muajin shkurt i kemi të qeta, me një këndvështrim drejt horizontit për të parë se si do vazhdojnë situatat. Në vazhdim datën janë më të relaksuara dhe po e studiojnë situatën të gjitha shenjat. Po, datën rëndësishme kemi 14-ën, por në kalendar, datë kalendarike, por unë nuk do të konsideroja këtë. Datë të kujdesshme që duhet jemi të vëmendshëm është kjo e sotmja, duhet kemi shumë kujdes data në data 5. Po, data 5. Merkuri po në Ujor. Komunikimi është çelësi i gjithçkaje, dhe po ashtu sikur të çelësi, ashtu duhet jemi edhe të kujdesshëm në mënyrën se si duhet ta transmetojmë fjalën dhe të ruajmë si themi shpërthimin e nervave, do ta kemi në kontroll mënyrën, edhe inteligjenca emocionale është ajo që ndihmon më shumë në mbarvajtjen e marrëdhënieve gjatë gjithë kohës në raport me njerëzit. Duhet jemi të kujdesshëm këtë datë. Pastaj mbas kësaj unë do kam konsideruar si datë të mirë, kjo ishte më do të kemi kujdes, data 17-18. Do të mirë për çfarë? Për dashurinë. Kemi Venusin, kështu që dashni në 17-18. Ju futemi edhe në shenjën e peshqve pastaj. Në 17-ta po, absolutisht. Dhe sikur se ka filluar dhe do ta shikoj në vazhdim, si do të përshpytet në vazhdim. Do kemi favorizime se janë përgatitur. Do të thonë ta shtym 14 shkurtin për 17. Pra, do kemi çifte që janë të favorizuar në aspektin e dashurisë.
Okej. Do të shkojmë vazhdimisht. Le ta nisim me të gjitha shenjat një nga një, se jemi shumë kurioz dhe mezi po presim si do jetë ky shkurti për ne. Nisim me Dashin. Po, Dashi me shumë pozitivitet, ngritje në karrierë, do ketë financat shumë të mira të stabilizuar. Aktualisht ka punuar për të patur këto financa dhe sigurisht favorizohet nga mundësia për një pozicion shumë të favorizuar pune dhe ndoshta për ata dash që janë kanë punuar për një kohë të gjatë dhe presin që të konkludojnë, të firmosin një kontratë, është koha dhe momenti i duhur për ta realizuar dhe për ta bërë. Në aspekt të dashurisë, gjithashtu i kanë marrëdhënies shkëlqyer dhe do kemi dhe martesa në, do të thonë, në periudhën që është koha e dashit. Po. Vallja Krushve. Kemi Okay. Kujdes dashi sepse mund të martohesh. Se dash një zjarri, kështu që dhe dashuria po shkon në mbar. Për letra, okay. Dhe karriera është në kulminacionin e vet. Pra, nëse do shohim në një dash, sigurisht që dashët i kemi parë kështu si dominant, që janë të fuqishëm, kanë një aureol të jashtëzakonshme në kokën e tyre dhe duket kjo energjia që rezatojnë dhe prezantojnë nga gjithë kohës ku shkojnë. E nisim mbar domethënë, po. Tjetër, tamam, pak më shkurt që ti arrim të gjithë shenjat sepse janë me 11. Se janë shumë. Demi. Pa, sigurisht edhe Demi është ka patur ca shpenzime këto kohë. Je. Nuk e di çka keni bërë me Jasmin. Mos e tregoni të gjitha. Po, Demi është pozicionuar, ka punuar, nuk e vën diskutim, por aktualisht Demi është në punën e ëndrave të veta, që do të thotë, është pozicionuar si asnjëherë më mirë dhe komunikimin e drejtpërdrejtë që ka krijuar me njerëzit, me rrethanat, me situatat e jetës, i ka në raport të shkëlqyer, i ka në raport shumë të mbar dhe kjo e bën që të ketë marrëdhënie shumë të mira edhe me prorot, edhe me shokët, edhe me shoqet, edhe për Demin mund të flasësh pak më gjatë. Për Demin kemi kohë. Po, dhe pjesa tjetër e Demit që preket është financat. Presim që me këtë periudhë që një grumbull i madh planetësh që hyn në ujor favorizon njëkohësisht edhe shenjat të tjera, disa jo gjithmonë shumë shenja dhe krijojnë mundësi që Demi të ketë prurje më të larta financash dhe do ta shikojmë me një portofol të shëndosh, do thosha unë. Kështu që jepi një fuqi vetes tuaj, jepni sepse në fund fare të ditës çfarë ti flet dhe e dëshiron atë gjë, ajo manifestohet, afirmohet edhe ashtu shkon mendimin për te asaj dëshirës që ti ke. Me qartë. Mbushë kuletën blendi. Kalon të çantën dhe manifestoje. Cila është tema e radhës? Shenja e radhës, po. Binjakët. Po, binjakët, absolutisht. E kam thonë dhe po e rithem edhe një herë, ky vit është viti i binjakëve, por kjo do të thotë që është koha dhe periudha më e shkëlqyer e binjakut. Binjaku tani është në prapasken, është duke studiuar situatat, është duke studiuar rrethana, çfarë është duke ndodhur me veten e vet dhe me raport me punën dhe çdo gjë tjetër që rrethon. Që do thotë binjaku aktualisht është në moment monitorimi, është në moment vëzhgimi. Nuk ka dalë eksakt, nuk ka dalë binjaku ashtu sikur ne e njohim, se shton gjithmonë sikur binjakët gafore drama queen, po e tham pak më parë, po janë binjakët. Kemi parë herë pas here sekuenca që binjakët ka dhe luhat jam emocionesh, ëh. Kështu që kanë dy, e kupton? Janë dy. Njëri një tjetri, nuk ka mezi mbar. Eksakt. Kështu që binjaku aktualisht është në pritje pra. Në pritje, po. Duhet të shfrytëzojmë momentin. Është pak i qetë, nëse nuk ka ardhur momenti për të shkëlqyer tamam, sepse në maj kemi kulminacionin e vërtet të një binjaku, që ta shikojmë ashtu sikur është ai vërtet. Muaj i tij, pra, është qershori. Okay, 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 gafori, gaforia, un jam shumë kurioze. Nuk do të vimë shumë më pritshmëri të jashtëzakonshme për gaforen. Tani nuk favorizojnë dhe ai shumë, sepse nuk është periudha jonë. Më e mirë, po, ne shkëqimin tonë. Dhe ju nga fore? Po, edhe unë nga fore jam. Kështu që nuk du të mbaj vete me atër që të temë. Çfarë është e vërtet, çfarë është e vërtet, a duhet ta diskutojmë, do ta themi, se kemi tendencë që flasim edhe është çipe troçe drejt. Gafore nuk i kanë shumë mirë marrëdhëniet me dashurinë. Nëse dikur gaforet të lulëzoni, ne shikonim çifte kështu me radhë, emocionale dhe të dhëna shumë bashkëdashurisë, kësaj here do zbulojmë shumë tradhti. Pra, prapa skena dhe intriga të jashtëzakonshme që mund në një moment në një person që kemi patur gjatë gjithkohës një komunikim, një flirt apo çfarëdo lloj gjëje, na ka ndodhur që marrim vesh që dikush është duke na i bërë një puç. Kështu që duhet jemi të vëmendshëm dhe nuk duhet të besojmë shumë njerëzve.
se kemi këtë tendencën edhe që se jemi shumë të dhemshura, jemi shumë dashura, edhe hajt se është njëri mirë ai, kupton, ta besojmë ta ta duam pikërisht. Dhe në këtë moment, zhgënjime në dashuri do ketë absolutisht shumë. Jemi të vëmendshëm, po e them paraprakisht, se nuk është momenti i dur për të shkëlqyer gaforia, do ketë kohë dhe gaforia të marr po ta avantazhohet. Dhe pjesa e shoqërisë, edhe në shoqëri kujdes, kam manipulime të vazhdueshme dhe duhet jemi vigjilent ku e diskutojmë fjalën, ku e hedhim fjalën, çfarë sekrete ndajmë të tjerët dhe duhet jemi të kujdesshëm. Shumë mirë. Ndërsa për sa i përket, më fal, financave, duhet jemi gaforet tani grumbullojnë, mbledhin lek, krijojnë rezerva. Absolutisht që të krijoj mundësi që të investoj në bizneset, në punët, në ëndrat, në pasojë të situata. Okej, okay, Luani shpejt e shpejt. Luani është ta them kështu zhargonçe? Grop fare. Grop Luani. Mraf të pika. Po pse nëse Luani po. Nëse Luani ka ditur gjithmonë që të rrezëllije dhe të dominoj gjatë gjithë jetës vet. Të mbaj stafetën. Ka pasur një vit të mirë, viti. Të mbaj trofeun në dorë. Ka qenë një vit shumë i mirë për Luani, por më sa duket gjërat ndryshojnë. Jo, aktualisht jo, nuk i ka mirë punët me financat dhe sigurisht edhe në dashuri. Dashuria është pjesa, sektori dhe pika më e dobët që preket Luani, keqazi. Që të thotë, në këtë rast, në këtë periud, në këtë muaj, shkurt, Luani do t'i kemi në dy polet të kundërta. Ose do ndajen të mersisht keq, ose do kërcasme një dasë me madhe. Wow. Dhe mi kësho. Dy polet. Në parim, po. Kështu që Luanit nuk janë favorizuar mjaftushëm dhe besoj që pas maj qershori, aty pastaj do kemi një lulzim. Po një lulzim. Se çdo shojnë ka periudhën e vet, me thënë vërtetën, do të shfrytëzojmë raste. Sikurse virgjëresha që duhet të shfrytëzoj momentin tani sepse në mars nuk do e kemi as favorizuar virgjëreshën. Aktualisht virgjëresha është duke shijuar punën e ëndrave të veta, është duke marr çfarë ajo ka dashur dhe çfarë ka punuar, është duke e marr tani dhe është në realizimet e veta. Virgjëresha është mirë dhe në final dhe është duke përjetuar një dashuri shumë të mirë emocionale me partnerin e jetës së vet, që do thot ka pas një flirt, e ka iniciuar me një flirt, ka ecur në një fejes, edhe tani mund ta konkludoj me një martesë. Okej. Okay. Peshoria është stabilizuar emocionalisht, themi virgjëresham. Po. Peshoria. Për peshoren unë do them fjalët më të mira, jo se kam qeftin burr, por e tregojnë fakte, tregon koha, e tregon periudha, e tregon energjia e punës dhe e vullnetit dëshirës dhe profesionalizmit që ato kanë për treguar se sa të zonja dhe sa profesionale janë. Kush të ka dërguar Gjiola e bën punën? Unë. Stova unë. Shiko, mos më gjithi sa unë do fi prap që shorë, të do flasim, ne këtu jemi. Ka dalë mirë dhe rëtë, të puni. Si dhjet, si dhjet. Po, mirë tani, ju shikoni dhe, shi një bëni kësho. Oke, peshorja? Aktualisht, peshorja është duke shijuar realisht, me bindje të plotë e them, pozicionin e ëndrave të veta të punës, frytet që ajo ka punuar dikur, është duke e shijuar tani dhe është në kumulacion edhe të karrierës, të aspektit financiar dhe në është duke u çelur pak nga pak në aspektin dashurisë, do të thotë, janë duke zhbiriluar terrene, janë duke zhbiriluar, ka flirte, ka shikime, ka ngacmime, por që peshorja duke qenë se është pak detajiste dhe e merr dhe është diplomate e fjalës dhe është e kujdesshme në mënyrën se kujt i vendos gishtin për t'i dhënë shansin për të folur dhe për të diskutuar, e mendon, por me kalimin e kohës shikojmë nëse do ta finalizoj apo do ta lër në një plus të safuni. Domethënë do ta shohim se si do reagojë nga shoqëria e dashurisë. Po pas karrierë dhe në financa, absolutisht që është mirë. Super. Akrepi. Po, Akrepi faktikisht nuk është se ka patur shëndet të mirë, nuk ka qenë, ka qenë pak shëndit lig në këtë rast, në këtë periudhë, dhe aspekti që rëndohet, preket dhe nuk ndihet mirë Akrepi është problemet familjare, problemet me shëndetin e vet personal. Duhet të jepet fokus vetes vet dhe prioritet çfarë ai duhet të jetë mirë, sepse gjithmonë mirëqenia, jeta dhe çdo gjë që ti merr ditën në mëngjes nis nga vetja. Nëse ti kujdesesh dhe
sigurisht që i jep vëmendje vetes në aspektin e shëndetit, ke mundësi të bësh dhe shumë mbarëvajtje të tjera të gjatë ditës. Akrepi aktualisht do ketë probleme për sa i përket financave, nuk është momentin e tij të favorizuar, por shumë kalimin e kohës, pa nga pak, kjo energjia do ta avantazhoj pak më vonë. Deri më tokë. Kujdes shëndetin. Unë do bëj një propozim, sepse dua apo s'dua, unë koha ikën, edhe janë 4 minuta, edhe më shumë shenja. Kështu që dua nga një fjali për shenjat me radhë, sepse edhe do të mbajmë pak edhe pas publicitetit, se duam të pyesim edhe për sa gjëra të tjera. Po ti mbyllim shenjat këtu. Po, shigjetari është duke përjetuar aventurat e udhëtimeve më të bukura të bëra ndonjëherë. Pra, duke qenë se shigjetarin karakterizon aventurierizmi, është një shenjë që i pëlqen shumë të ketë ngacmime, flirte, të ketë ndryshim territori, nuk i pëlqen, i pëlqen këto ujrat e turbullta më shumë se këta të qeta, do të jetë gjatë kohës në kontakt me njerëz të rinj dhe kjo gjë e favorizon edhe nga komunikimet të vazhdueshme që krijon me njerëzit në raport me punën dhe çdo gjë që e lidh me dëshirën për të qenë dhe njëkohësisht qendër vëmendjes, ose janë këto kanë këtë natyrën që se nuk duhet të zgjatem shumë. Aspekti i udhëtimit dhe i dashuris është duke shkëlqyer dhe duke avantazhuar në të rast. Super. Pastaj kemi Britsjapin? Po, po. Britsjapi është do ta konsideroja një nga shenjat protagoniste në aspektin e dashurisë. Nëse ne kemi njohur Britsjapët përgjithsisht që janë kështu sikur të ftohtë, por jo. Duken faktikisht në aparencë sikur janë të ftohtë, por janë zjarr. Për së brëndshmi. Ja, zjarë. Shumë. Po, dhe nëse dikur Britsjapin e kemi konsideruar si shenjën e leku, shenjën e paras, shenjën e financës, e punës, po, se lëkokën, dhe sigurisht nga puna dalin parat, këshu vinë ato, zinxhir, Britsjapin, po. Kësa i herë do shkëqenjë në dashuri. Super, shumë shumë mirë. Tani, ujori. Ujori dhe pesh. Po, ujorin e përmendur që në fillim, por jemi në epokën uroniane, që do të thosht që është jemi në epokën e telekomunikacionit, dhe në këtë periudhë jemi gjatë gjithë kohës të përfshirë nga revolucion astrologjik ose teknologjik, që do thotë do presim çdo gjë të mirë dhe çdo gjë që ka lidhje me komunikimin, do jemi të hapur për të pranuar çdo gjë që teknologjia, jeta dhe koha do që na sjellin. Pastaj mbyllim me peshqit. Peshqit do thosha që aktualisht nuk është se janë ndezur ashtu si duhet mjaftueshëm, do pas ujorit sigurisht po, do kenë edhe ato mundësitë atyre, do vim në periudhën e peshqve shumë shpejt dhe aty do shikojmë se si do ta valutojnë situatën, në çfarë do lloj aspekti. Peshku është akoma në pritje për të parë se çfarë do bëjmë me jetën e vet, me gjërat e veta. Do kemi kohë për të folur për peshkun, por aktualisht është duke studiuar terrenin dhe duke parë se duhet t'i japi gaz, t'i fut marrën e parë dytën apo? Nuk ka diçka të rëndë për momentin në jetën e tij. Eksakt. Atëherë do të marrim të periudhë të shkurtër këtu për pak publicitet, do të kthehemi në anën tjetër, do të mbajmë pak se e di që ke parë Big Brotherin dhe ke studiuar banorët atje dhe sipas energjive dhe shenjave, por do të pyesim vetëm në 1 minutë për këto. Pas pak. Pa. Themi prap tani bashkë me Xhiliola Lame këtu në studio, be flasim për shenjat e horoskopit, por doja të pyesja, e kisha me ra këtë sepse ti e shikon Big Brotherin dhe shikon tek personazhet edhe se si shenjat manifestohen në veprimet, e ndjenjat e gjërat e tyre. Kështu që na trego pak kur vjen puna, cilët nga banorët janë, si thua, min me sahat në bazë të shenjave të horoskopit dhe mund të ti marr me radhë. Për shembull, Ilnisa është peshqit. Po, Ilnisa është peshqit dhe nuk do ta konsideroj akoma min me sahat. Ka kohë, por peshqit përgjithsisht nuk konsiderohen të tillë. Nuk e kanë për natyrë, janë shumë emocional, nuk janë shpërthyes. Reagojnë, por reagojnë but, pra me diplomaci, rishkat gjejnë mënyra se si të depërtojnë tek të tjerët për të rënë në sy ose për të marrë fjalën gjithmonë. Janë të qetë përgjithsisht, nuk është min me sahat. Ilnisën deri dje e kemi parë gjatë kohës të portretizuar me Meritonin, që është binjak, i ka dhënë një lloj kënaqësie, aventure, ndezje, shkëndije dashurie, flirti, ngacmimi, spuntoje i Ilnisës Meritonit, sepse është binjak dhe sigurisht që binjakët i kanë çifto lloj gjëra. Nëse mund të pyesja, sepse njerëzit për shkakun diskutojnë se ajo e ka seriozisht apo luan apo çfarë. Unë nuk besoj që nuk mund ta definoj përfundimisht, por që ajo është përfshirë dashur pa dashur në atë lloj shtëpi dhe sigurisht që aty s'ka çfarë të bësh, nëse të pëlqen diçka. Po, janë të vërteta apo thua? Po, dhe janë të vërteta, por pastaj mbetet për të parë jashtë gjithmonë, ëh. Po ndërkohë meritoni që është binjak?
Po, merit, po pikërisht, meritoni ka dhënë një punëtoje, po, një ndezje, një shtyse Ilnisës për të dalë në sipërfaqe, se Ilnisa deri dje ka qenë duke bër, e kam parë si më shumë të bashkuar meriton Ilnisa bashk më shumë se me shtëpin. Pra, po, nuk ka qenë në kontakt me banorët e tjerë. Patjetër, po çfarë jetë gjatësie mund të ketë një raport i tillë me një peshk edhe një binjak? Ah, po, jetëgjatësi ka, nëse do ketë për shembull shëndet emocional, që dua të them, nëse ata dinë ta respektojnë emocionet e njëri tjetrit, dashurinë, nëse është e vërtetë dhe është e sinqertë, sigurisht që do ketë, por në të kundërt jashtë pastaj gjëra ndryshojnë edhe sikur ja ty brenda sigurisht me atë person do merresh gjatë gjithkohës, por nëse je jashtë, ke ndryshon rutina e ditës, nuk ke asnjë një soi. Kemi Rozalatin. Po, unë Rozalatin e parashikova në Thonjza, që u aludua që do hyn, ishin disa prej banorëve që do hynin, do bënin pjesë në Big Brother, por që Rozalati është në momentet e veta për t'i vënë, është duke vënë gishtin të merre me këtë, të merre me atë, të bëj diçka. Nuk po shikojmë shkëlqimin e vërtet të Rozës. Roza di gjithmonë të luaj me fjalën, di të ngacmoj, di të provokoj, është shumë flirtuese, di dhe të aktroj shumë bukur mbi të gjitha, por Rozën do ta shikojmë, kam bindje të plotë që do ta shikojmë fuqishëm në periudhën e vet, se jemi duke ardhur ku afruar, pas shkurtit të fillon edhe një herë të gjitha shenjat çelin dhe lulëzojnë edhe shfaqin dominancën e tyre në lojën e Big Brother, sigurisht ajo është qëllimi aty, por Roza është pak provokatore, dhe sigurisht që Sara është virgjëresha. Tani po, kemi tre virgjëresha në shtëpi. Sara, Juli dhe Romeo. Pa. Kanë tendencën, përgjithsisht virgjëresha kanë tendencën të jenë racionale, të jenë të logjikshme, të jenë koncize, analitike, eksakt, dhe në mënyrën se si ato e analizojnë gjën, e gjithmonë e çojnë favor të tyre, por jo në bazë të emocioneve, por gjithmonë në anë të mentalitetit, po. Dhe këtë gjë e vënë në lojë duke favorizuar më thonë, marrin mundësisht mund të krijojnë lloj-lloj hapësirash, lloj-lloj situatash për të favorizuar vetën e tyre. Pra mirë, mund të lidhen me qëllimin e vetëm që të favorizojnë. Sara dhe Romeo po lidhen, të dy. Me jo me njëri tjetrin, po kam fjalën Sara me Bardhin, Romeo me Hengjin. A është në favor të situatës dhe të dy janë duke parë një tendencë. Është po, pra janë analitik. Në fund studios të mirë. Do të lë zonjën Meri. Të kemi kolegen, kolegen astrologe. Akrepi dhe zonja Meri, si e shikon? Po. Zonja Meri realisht. Kujdes, Gjilja. Absolutisht, ashtu siç është loja, se unë kam aty në drejt për drejt, por që ajo është duke luajtur, po është aq bukur dhe aq këndshëm, është më shumë duke shijuar atë lojë se sa duke luajtur, por ka momente që edhe luan me banorët dhe ka të potencialin si duke se të rritesh në televizion, të bën më profesionalizëm, plus që ajo i njeh karakterin dhe ka fatin e madh që të disë se ku e ka mangësit njëri dhe ku i ka dobës. Apo i xhiron ata në një farë mënyrë. Kur i ka pluset tjetri, sigurisht absolutisht duke është duke i xhiruar shtëpinë dhe është duke i sjell rreth vetes gjithë banorët aty. Si ka qefi ata janë si satelitët e saj. Pastaj po, do të kemi parasysh që akrepët janë shumë akmarës, nëse merrit ja bën borxh, merrit ta çon pickimin aty ku do të dhëm në shpirt. Në rrugë të shpirtit. Dua të falenderoj për kohën, ke folur rreth 30,000 fjalë në një kohë shumë të shkurtër, kjo mund të jetë një rekord për timin Alketa Visiu, mund të bëjë. Po, duhet të lëzë. Faleminderit Gjiliola Lamaj, gazetare edhe astrologe mes nesh mëngjesin e sotëm. Faleminderit shumë kënaqësi me sot me ju në studio. Do të rikthesh na premton. Faleminderit patjetër, faleminderit shumë.